A ish një baba në fund të 40-ave, i rregullt, i përkushtuar dhe pak rëmujaxhi, që mendon se vendos ai në familje, kur në fakt vendos ajo e shoqja e tij, e cila është aq e mençur, sa do bëj të besoj të shoqjen se vendos ai. Në fakt edhe kohën se kur do të vinin ata, e vendosi ajo. Ata janë një djalë rreth 20 vjeç, edhe një vajzë 5 vjet më e vogël se ai, që grinden gjithmonë siç bëjnë një motër dhe vëllai që duan shumë. Në fund fiton ajo. Ata kanë një xhaxha që është po aq fëmijë sa ata. Ai jeton me tëmën, nën Minën, që sikurse kuptohet, është edhe ëma aty burrit në fund të 40-ave që mendon që vendos ai ndërkohë që vendos shoqja që madje ka vendosur se edhe kur do të vinë ata, që janë vëlla e motër dhe që grinden siç u takon një vëllai dhe motre që duhen shumë edhe që kanë një xhaxha që është po aq kalamasa ata që i ka sjellë në jetë nën Minja, që është gjithashtu nëna e aty burrit. Ah, po, e tham dy herë këtë. Ata janë familja më e zakonshme në Shqipëri. Familja Kuqezi, nga 1 janari në 3.